Male të me gurë, fusha me barë shumë, arë të me grurë, më tutje një lumë. Fshati për kafshi, me kishe me vare, rotull ca shtëpi, të vogël afare. Ujët të ftohtë, era punë madhe, pilpilja thotë, gratë si sorkave. O male të Shqipërisë, që në preveze në krojë, të mbuloj dashuria, sa shumë që do të dojë. Male me kryen qiell, ku e mbani trimërinë, ju që shihni dritë e diell, ndritëni dhe Shqipërinë. Kush punon për Shqipërinë, si atë vetar i vërtetë, dhe në vdekte për lirinë, do të mbahet mend për jetë. Lumë, lumë ata që mundohen për vendet tek kanalera, për jetë do të nderohen si Rousseau me Voltaire. Sytë që më panë, shkredëtir, lumë e detë, këtu gratë vetëm janë, burat gjende në kurbet. Kurbeti, shok, kurbeti, kush vate nuk mbeti. Mitrua, kur u martua, një muaj ndonjë me grua, erdhi dita për të ndarë, dhe undanë duke qarë. Zori mitrua misirë, po puna si vente mirë, që shtë vej puna mbarë, për të zestë shqipëtarë. Shkretoj në më më dhenë, ku përëndon diel i venë, ku veni mëre të mjerë. Vanë, mënë të mija vanë, në Shqipëri ku kam lerë, ku kam mëmën dhe babanë, ku shurinjë dhe njerës të tjerë. Ku pash dritën e parë, ku kam miq, shokët gjallë, tek dëshëroj të kem varë, shpyrti kur do të më dalë. Pse s'ku vendon mirë, more punë barë, cili vdish njëherë, e prapë ka ardhë, gjithë e mbasin, gruan, nënën dhe baban, po ata që mbeten si ty nuk e qanë, lodhu të arritsh vetë djalë. Më më dhe, quhet toka, ku më ka rënur e koka, ku kam dashur më e atë, ku më nje dhe guri thatë, ku kam pasur e shtëpinë, ku kam njohur perëndinë, stërgjyshët ku kanë qënë, dhe varret që kanë vënë, ku jam rritur me thërime, ku kam folur gjuhën time, ku kam fis e ku kam farë, ku kam qeshur, ku kam qarë, ku roj me gazë me shpresë, ku kam dëshirë të vdes. Atë dhe me malet në altë, ti që më rite që djalë, dërgomë një grusht me baltë, ta puth të të krej malë. Ndë dhe të huaj, besomë, zëmra mu malëngjyë, dërgom një gur, dërgom ta vëja stëk ndë krye, të vi të të shoh të lirë, të mos heq
e të mos vuaj, po shte larte I smur, të mos vdes në vetë huaj, se nuk do të tretem kur. Në që vend kemi ler, ku na bëjnë nder, në Shqipëri. Po njeri u vetë, cine do në jetë, do vënd të ti. Kujtu ketë balta, me ëmbër se mjalta, në Shqipëri. Kuron me një shpresë, ku kërkon të vdesë, në vënd të ti. Ku mund të gëzojë, dhe me nder të rojë, në Shqipëri. Zoti andon Qajupi më roftë, që me një letër më thotë. Ka që dita, ka që thashë, më të mirat ty t'i lashë, të kujtoshë Shqipen si mjaltë, me zëtë mirë e të naltë. Si naimi të këndoshë, ti zesh vendin që labosh, dhe ti thuash Shqipërisë, të zërë udhën e lirisë, sa do rojti në nëzgjedhë, po ti thuash të nëmbledhë, të shpëtojmë vëndin tënë, të jemi si kemi qënë. O labëri, sa I dua, pyllet e kodrat e tua, ato gryka, ato male, ku dhe zogu shkon nga dale, shkëmbënjë dhe shpela si fikë, që ti shukosh të vjen frikë. Thotë fjala dhe kuvëndi, trim në mirë e bën vëndi, kuqi ndë mes të rëkeve, të lumtë, që gjon lekë kërreve, të lumë të përtrim që nëzore, së të qmonet në deri që more. Po labëria kanë zjerë dhe shumë trimat të tjerë, Ali Pashaj nga doli që mori frikë Stamboli. Birbilejnë të dymbë djetë, bura trimat të vërtetë. Rapo e Kali me Vullë, Hamid Guga me Resul, gjithë këta dhe të tjerë, ndë labëri kanë lerë. Shqipëri, Shqipëri lule, ke hije të jesh podule, që vendi egër a I butë, kërren trima si të tutë. Male, male me të borë, zotit më bjerë mbarë, të sho Qajupnë e të morë, sa vjetë që nuk I kam parë, si Qajupi, s'ka ndë botë, ndë Qajup të ri një ditë, të pi një ujë të ftohtë, të për të rriten mulqitë. Për të rritet të njeriu, nda të lule, nda të barë, ditë e natë frynë veriu, dhe zemra bëhet beharë. Kam dashur lulet, kongjen, trëndafile, zoshtë që këndojnë, thëllëzat, bilbile, tani s'më pëlqejnë, më lënë të ftohtë, se dua një qupë, si hënës e plotë, s'ka shoqe në botë. Kjo është për mua lule trëndafili, kongje, manushaqe, thëllëza, bilbili, kur më shko në rrugë, me lule në dorë, leshrat prapa krave, hedhur si kurorë, e barë si borë. Më mire në mëntë, nga sytë verbonem, dhe nga dashuria, digjem, përvëllonem, si digje në zemër, gjithësa e njonë, mahniten të tërë trimat kure shonë, ma shala, I thonë. Po që të këndoj për të më parë, dhëmbë të margaritarë, buza, si qirshi e kuqe, goje saj, po si bubuqe, sy zezë e vetullhol, faqet
si coqe moll, me si saj, si rreth unaze, më loth e më vret menaze. Kur jesh më të vegji, si molle pa bërë, putheshim nga herë, ditë në të tërë, vijet kërkoj, e vijet të thres, losnim të dy bashkë, ronim me një shpres. Mba mund sa të desha, mba mund sa më deshe, mba mund si më thoshe, e vogël kur jeshe. E mba mund të më i marë, dashurinë e parë. Njëri nuk e gjegji, se jeshëm të vegji. Unë pa ty sroja, vi e të kërkoja, ti pa mua sroje, vi e më kërkoja. Një ditë, të dyza, losnim mbi llasyza, u fshyem pa dukur në ferra në gurë. U fshem ka që bukur, sa së gjën do të kurë. Çdo gjë që bën perëndia, është vetë bukuria, po mike si kjo s'ka dal me aq bukuri të rallë. Faqet e saj, po si sheg, kur mi hodh, si një deg, o bo boq, që në ato dhëmbë, ato duar, ato këmbë, sytë e saj të zesë si pisë, shëmbullimi zagorisë, e bardhë, po si të borë, me një trëndafil në dorë. Trëndafil me të vërtetë, lërmë të këput një fletë, ta vë ndë zëmër të shkretë, që lavosi tani vetë. Që ke, moj zëmër që godit, pse rënkon e pshërtit, hiqe gjëmnë që të ngjit. Nuk mund të heqë lumë, se ka rytur thellë shumë. Zëri qanë, shpyrt i rënkon, zëmëra ka tranë kulon, pse moj mike më mundon, pse u një kokë në kur shkon, dhe bënë si kur s'më shukon. O i ndritur i andon, pse vajton, e pse këndon. O shokë, që prishë dynjaja, si për bura dhe për gra. Tani, shite të sevdaja, mjera i që s'ka para, i pasurit të pal të vari, ti që bleve dashurin, dhe nuk e lesi i pari, të martë të djali shpirtinë. Ndëgjoni, more të ri, ndëgjoni dhe ju të ra, duani atë që di, jo atë që ka para. Duani dhe vjershëtorë, barabar me perëndinë, se ri me lule në dorë, edhe këndon dashurinë. Më plasi, mikja që dua, mbyll portën dhe qesh me mua. O moj portë, moj e shkretë, mos rimbyllur për jetë, hapu për mua një natë, moj të qaftë një sëpatë. Bukuria jote, leshërat e tua, po si pëndë korbi të gjata mi thua, balët si diel, faqet si mollë, qafa jo të gjatë, mesi ti holë, vetullat shigjetë, dhëmbët si thelpintë, buzët si burbuqe, sytë si gështenjë, dora si të borë, fjala jote mjaltë, kur mi ti derdhur, shtati ti naltë, gjithë më kënaqin, të tëra ti dua, po zemra jote u bëgur për mua. O pëllumbi shkruar, do të marë në duar, dhe duke kënduar, gjithë kë do të shpije, afër, tek një lumë, ku ka lule shumë, të bijem në gjumë, hëna të në ndrije. Ytë të shukojnë, soqë të këndojnë,
edhe të nëzgjojnë dita kur të vijë. Pangrën e papirë, sëmbetemi muj mirë, se u ndaj të gdhirë, dërgojë në asjelin, njallin nga janina, mjaltë nga kanina, verë nga voshtina, uj nga sopoti, mol nga horia, musht nga zagoria, desh nga labria, na i falë të zoti.